Mirë mbrëma, ja ku takuam sërish në emisionin Këndvështrim. Unë sot jam me kolegun tim, zotin Agim Baçi, i cili ka kandiduar në qarkun e Durrësit. Përshëndetje zoti Baçi. Mirë mbrëma, mirë se kam në studio. Koleg Blerimi dhe faleminderit për ftesën. Më bëri shumë përshtypje një postim në Facebook me datën 31 mars me titullin pse kandidova, domethënë gjithë kemi këtë kurështin, domethënë pse zgjodhët të kandidonin për qarkun e Durrësit. Unë besoj ne të njohim gjithmonë nga media si analist, domethënë po. Shikoj, njerëzit sa herë ndryshove kurs, domethënë ju bashkove politikës. Njerëzit e fjalës janë ose mendoj se janë shumë afër gjërave të cilat debatohen për ditë ose janë ato përçuesit e përgjegjësisë. Ne unë besoj që çdo njeri që e shikon përballë, domethënë të keqen dhe të mirën në një betejë nuk mund të rihet ashtu, kur kjo betejë është shumë e madhe dhe shumë e ashpër dhe ku ajo që duam të ndodhë dhe ajo që po ndodhë, domethënë kanë një ashpërsi në luftën e përditshme. Kështu që nëse duam vërtet që të mos ankohemi nesër sepse pse na shkojnë gjërat keq, duhet të guxojmë të marrim pjesë vet. Duhet të guxojmë të flasim, duhet të guxojmë të themi gjërat me zë të lartë dhe unë kam përdorur median ku kam punuar, punën edhe mia që t'i them gjërat me zë të lartë. Megjithatë politika është një podium i rëndësishëm i shoqërisë sotme dhe në demokraci mbetet ndoshta podiumi më i rëndësishëm ku çdo kush mundet dhe guxon të ndryshojë diçka. Dhe kjo ka qenë arsyeja pse unë vendosa të kandidoj. Domethënë t'i them gjërat në atë lloj forumi ku merren vendime. Tani ndoshta ke mundësinë të shohësh gjërat nga brenda, se gjithmonë ndoshta ke analizuar nga jashtë, domethënë politikën si është. Kam qenë brenda dhe jashtë, por duhet më parë që ka njerëz vërtet që kontribuojnë në struktura që janë ato heronjtë e heshtur të çdo force politike që mbajnë gjallë këto gjithë energjinë e brendshme dhe kur s'ka zgjedhje. Dhe pa dyshim që çdo njeri që futet në politikë duhet i mirë kuptojë ato për sakrificat që bëjnë për lodhjet, për ato lloj angazhimi që kanë. Por njëkohësisht dhe ato të cilët vetë merren gjatë gjithë kohës me këtë lloj jete në strukturë, duhet të kuptojnë ato njerëz që angazhohen dhe që vijnë nga jashtë dhe që duan të kontribuojnë, nëse duan vërtet ndryshimin. Unë nuk mendoj se kur futesh në politikë duhet të kesh parasysh se çfarë do të ndodhë më mirë për forcën tënde politike. Unë jam nga ato që besoj, jemi domethënë jo vetëm unë, por njoh edhe shumë të tjerë, por ne jemi grup që besojmë dhe dëshirojmë vërtet që çdo parti politike të bëjë më të mirën për Shqipërinë. Edhe me zotin Basha në diskutimet tona i këtë e kemi kërkuar, të bëjë më të mirën për Shqipërinë, jo për të demokratike. Sepse vetëm kështu mendoj që mund të bësh diçka nesër. Dhe unë jam i gëzuar që zoti Basha ka qenë dhe na është përgjigjur pozitivisht në këtë festë kur ne i kemi kërkuar që i gjithë angazhimi të ketë parasysh gjithë shqiptarët. Domethënë, dhe jo të jemi përballë një sfide se duket sikur Edi Rama po ndërton një Shqipëri tjetër, një Shqipëri vetëm për njerëzit e tij, madje fatkeqësisht ka përjashtuar edhe socialistët vetë, domethënë ka ndërtuar sektën e lirë lindjes dhe unë kam theksuar disa herë që në me keqardhi e them që nuk ka qenë në opozitë vetëm PD-ja dhe partitë aleate, por kanë qenë edhe Partia Socialiste ka qenë në opozitë, sepse vetë zoti Rama në mënyrën e tij politike e ka përjashtuar atë grup të rëndësishëm Partisë Socialiste që ne bashkë si kolegë njohim që në Partinë Socialiste ka burra dhe gra të cilët unë i vlerësoj vërtet. I vlerësoj për gjithë atë kontribut që kanë dhënë, për atë angazhim që kanë dhënë, për atë ndëshmëri që kanë për të bërë për këtë vend, por që zoti Rama ju kanë përgjegjësinë të qenurit të heshtur sepse nuk kanë thënë me zë të lartë ose kanë lejuar që të ngrihet ky sekt, domethënë dhe të pushtojë Partinë Socialiste. Por unë i ftoj vërtet që të vinë të na bashkohen për ndryshimin dhe pastaj të kthehen në Partinë Socialiste, ta forcojnë pra Partinë Socialiste, ta marrin ata në dorë, na bashkohen këtë radhë për ndryshimin. Në fakt, me qenë këtu nga Durrësi ka dy lëvizje, domethënë që janë bashkuar Partisë Demokratike, ish kreu i fresh, domethënë ato janë dy njerëz që ndoshta i kanë thënë me zë të lartë dhe unë dua t'i falenderoj për guximin e tyre. Nuk dua nuk e them këtë thjesht se kanë ardhur te forca politike që unë jam aktualisht edhe se përfaqësoj në këto zgjedhje. Unë i përshëndes ato sepse ato guxuan t'i thonë disa gjëra dhe i argumentuan lëvizjet e tyre. Por ata janë vetëm zëri më i lartë i atyre që kemi dëgjuar në Durrës. Në fakt unë kam takuar shumë fëmijë të cilët ndjehen të fyer sepse në këto vite janë drejtuar me telefon nga të fortë, nga gangster, që nuk janë fytyra e Durrësit, nuk janë fytyra e Shijakut, nuk janë fytyra e Kryes, nuk janë fytyra e Fushkryes. Fatkeqësisht kryeministri ka inkurajuar këto zëra që të jenë epiqendra e rilindjes, duke fyer edhe vetë socialistët, të cilët fatkeqësisht në thash nuk kanë qenë pushtet në këto 8 vite. Ndaj dhe unë i kam ftuar gjithë dursakët, majtas apo djathës, të bëhen pjesë e ndryshimit, gjithë shijaksit,
dhe gjithë banorët e kësaj e këtij qarku, por edhe gjithë banorët e Shqipërisë që të marrin pjesë sepse ne kemi nevojë për ulëheqës që nuk tallen me shqiptarët, që nuk tallen me partinë e tyre. Zoti Baçi, do të them sërish në fillim, do të them pse kandidove dhe pse ky pozicion kaq i ulët në listë, jeni 11. Pse i ulët 11 është numri i lartë, ka kaluar edhe 10. Në mundësinë e fitores do të them për unë them që kjo përfshin atë motën time që për të kontribuar nuk është e rëndësishme thjesht vetëm parlament. Unë mendoj që ose ndoshta kam pasur fatin e madh që ti them këto gjëra në aty ku kam punuar dhe ne fatmirësisht të dy bashkë dhe dim shumë mirë që media ka ato brillantin e madh që ti drejtohet njerëzve dhe unë kam përgjegjësinë që ti them gjërat me zë të lartë siç kam edhe përgjegjësinë që të pranoj që media vet nuk ka qenë lartësinë e duhur gjatë së kohës që ti përgjigjet sfidave që ka pasur qeveria, por ka pranuar ti bashkangjitet bizneseve tjera, pra se çdo të thot kur media nuk i shërben atyre që qeverisen, por i shërben atyre që qeverisin, ajo nuk është më pushteti katërt, por është një vazhdim i pushtetit kryeministit apo i qeverisë, sepse unë mendoj që media misioni më të madh ka të jetë zëri qytetarëve, të jetë në krahun e qytetarëve, të jetë në krahun atyre që qeverisen. Të thot vërteta për këtë gjë. Dhe si një pjesëtar i medias, e ndjej përgjegjësinë e madhe që ne nuk kemi mundur, nuk e di domun sa është përgjegjësia jonë, por ndoshta e gjithë media duhet të reflektojë dhe duhet përpiqet ajo vetë për ndryshimin e madh që të kemi një qeveri që nuk tenton ta fusë në tutel. Ne e dim se nuk askush nuk do thotë që do fitoj PD-ja dhe do vinë engjëjt, do ta bëjnë parajsës, domethënë nuk do ketë njerëz të korruptuar, nuk do ketë njerëz që nuk duan që të dalin vërtetat në qeshë, nuk do ketë njerëz që do bëjnë presion medias. Por kjo mos jetë e qëllimshme dhe mos jetë e motivuar siç e ka kryeministri sot. Dhe ne duhet përpiqemi që askush mos guxoj me zë të lartë, askush mos tentoj, askush edhe kur të konstatohet kjo, të jetë ndëshkueshme nga përgjegjësit, domethënë nga liderët politik, të jetë ndëshkueshme që të japim fund kësaj lune që domethënë që kemi dëgjuar në këto 8 vite, që ku media është konsideruar kazan, është konsideruar domethënë si diçka pa vlerë, dhe fatkeqësisht sot nuk besoj se asnjë gazetar ndihet mirë profesionalisht, mund të ketë ndier mirë me para, se mund të ketë marrë pjesë në ato aferat e pushtetit, por në fund fare unë mendoj që një gazetar do të mbetet i njohur si gazetar, domethënë dhe në këtë lloj pike nuk mendoj se kanë kolegët tonë janë nderuar ose ndihen mirë përballë një kësaj lloji këtij represioni me të gjitha mënyrat që ka bërë kryeministri këto vite. Edhe këtë moment unë ndoshta kam luksin që të bëj një pyetje si gazetar, domethënë si e shef nga jashtë cilësinë e listës së Durrësit. A është përdorur meritokracia, domethënë? Shikoj, nuk ka lista perfekte, sepse politika vetë nuk është perfekte, asnjë nuk është perfekte, vetëm Zoti është perfekt, kështu që nuk mund të themi që edhe listat janë perfekte, por unë besoj që Zoti Basha ka pasur parasysh që në këtë listë përfshihen pothuajse gjithë zërat, dhe ato të cilët kanë përfaqësuar strukturat e partisë, dhe nuk është rasti që është edhe kryetari i Partisë Demokratike Durrësit, edhe ish kryetari i Partisë Demokratike Durrësit, dhe kryetari i Partisë Demokratike të Shiakut, domethënë dhe njerëz të strukturave si zonja Bakiu në Kruj, pra ka kërshëtuar zëra publik me bazën që kanë mbështetur këtë lloj rezistence në këto vite. Kështu që mendoj që ka qenë një kërshëtim i arsyetuar politikisht dhe unë mendoj që është e rëndësishme në këtë fazë, jo thjesht numri i deputetëve, është shumë e rëndësishme që parlamenti të kthehet normalitetit, pra ta kuptojmë që jemi republikë parlamentare, jo republikë kryeministrore. Parlamenti t'i kthehet dignitetin, t'i kthehet zëri i duhur, të kthehet parlamenti, se ne jemi republikë parlamentare, po njerëzit e kanë harruar që jemi republikë parlamentare, se parlamenti nuk i kontrollon më qeverinë ose nuk i kontrollon llogaritë qeverisë. Ne urojmë që parlamenti të jetë një kontroll shumë i mirë i demokracisë në Shqipëri, në mas zgjedhjeve të 5 prillit, dhe qeveria e Zotit Basha, domethënë, duhet për mua duhet ketë si qëllim të rëndësishëm tre pika, të cilët nuk kanë ekzistuar në këto 8 vite. Shtetin ligjor, llogaridhënien edhe shpirtin publik. Pra, shpirtin publik nuk kuptoi debatin për gjëra të rëndësishme në çdo qytet, që mos kemi raste siç ndodhi me teatrin në Tiranë apo me gjëra të tjera, të cilët qeveria vendos në pa asnjë lloj llogaridhënie, pa asnjë lloj debati të bëjë çdo dojë, domethënë. Kjo është e turshme sepse qeveritë shkojnë dhe vinë, por Shqipëria është e shqiptarëve, domethënë, nuk mund të lejojmë asnjë qeveri të përdorë qytetarët si ti do qeve. Duke qëndruar sërish tek listat, si e prit vendimin që PD LSI, domethënë, ngarojnë veç e maksimizon pak a shumë
të flasim konkretisht për Durrësin. Kjo ka qenë qëllimi, domethënë të kemi një koncept të grumbullimit të votave në mënyrë më maksimale nga të dy palët, por është respektuar edhe dëshira e Lëvizjes Socialiste për Integrim që mos të mbasi identitetin e vet. Jo se e ka humbur paja e Dukës apo PD-ja e Idrizit, domethënë Dukë përfshirë apo Mediu, por ndoshta LSI-ja ka qenë një parti që ka patur edhe më shumë elektorat dhe ka dashur që ta ruaj këtë. Dhe për më tepër, unë besoj që duke qenë një derë e hapur ndaj të majtës, ka tentuar që në këtë, në ato të majtë të cilët ndoshta për shumë arsye nuk ka përcen do të derë KPD-ja, të strehohen të Televizja Socialiste për Integrim dhe të ndjen mirë që kanë kërkuar një parti që është afër të majtës për të ndryshuar Shqipërinë. Përball, lista përball, si ju duket, kundërshtare, do të thënë, keni edhe kryeministrin. Të largosh Eglantina Gjermenin dhe të mbash Rajën. Paradoksale është. Nuk e di si e shpjegon kryeministri këtë, domethënë se përdesa thotë fytyrat e reja, domethënë ç'është fytyra e re. Të vazhdoj të bëj fushat politike prap Vangjush Dago, i cili ka qenë më i akuzuari në dosjen 339. Unë kam pritur që pak të ketë një reflektim, por me gjitha të pavarësisht se i vetëmi program i Partisë Socialiste, i rilindjes, të themi rilindjes, sepse Partisë Socialiste thashtë që nuk ka pasur në i dorë të rëndësishme në këtë doj fushate, por i rilindjes që tjetë kërcënimi dhe blera votës, kjo do të thotë që kryeministri ka pranuar në një mënyrë, në një mënyrë tjetër humbin e tij, domethënë, dhe ka pranuar dështimin që nuk ka që i thotë shqiptarve. Dhe unë këtë e kam djerë që ai nuk do mundet dot, sepse të majtët e vetë do të arrozojnë. Ato të cilët i kanë besuar qeverisin, ato do të arrozojnë, sepse janë ndjerë të fyrë. Janë ndjerë të fyrë, sepse ai nuk i ka pyetur kur, po ka marrë të fort në telefon, ka marrë ato, ka komunikuar me to dhe ka refuzuar të dëgjoj zërin e atyre socialistëve të cilët mendojnë dhe janë të përgjeshëm për qeverisin, qoftë vendore, qoftë qendrore. Prezenca e zotit Rama në lista, a përbën një ndryshim? Shiko, prezencën e zotit Rama në Durrës unë e kam marrë si një dobësi të hapur publike të tij, për shkak se ai ishte i pafuqishëm të zëvendësonte Dakun. Dhe ndoshta ka qenë një presion që Dakun mund ta zëvendësonte vetëm zoti Rama dhe ai nuk lejoi që të zëvendësonte dhe këtë për kemi një fakt detyruar. Po, kemi një fakt, po patjetër, sepse ndoshta Daku ndjehej i fyer për çdo figurë tjetër, kështu që mund pranonte vetëm Rama ta zëvendësonte atë në Durrës, formalisht, sepse ai vetë drejton fushatën, por këte e kemi që zoti Dako mbeti antari kryesisë socialiste dhe zoti Rama nuk ndryshoi kryesinë vetëm se nuk janë bante për të ndryshuar Dakun. Pra ai për mua nuk është më se i ka klient të fortët, ai i ka partner në qeverisje dhe ai është peng i tyre. Dhe unë kam shkruar madje që shpëtoni ushtarin Rama, duket sikur Rama me këto kërcënimet, sikur po i lutet shqiptarëve të lutem hiqni me 25 prill sepse nuk ndryshe nuk shpëtoj dot nga kjo pengmarrje, vetëm ju mund të shpëtoni. Dhe ne mund t'ja bëjmë tender, pavarësisht gabimeve që ka bërë 8 vite. Pavarësisht skeleve të mëdha, domethënë, dhe kësaj talle që ka bërë, shqiptarët mund t'ia bëjnë këtë nder, domethënë që ta largojnë nga pushteti dhe ta shpëtojnë nga kjo pengmarrje që të cilit ai sot nuk ka ç'i bën. Së fundmi kishim një parti të re politike në skenë, është Lëvizja për Ndryshim e kryesuar nga zonja Topalli. A do ndikojnë tek rezultati, do të thonë a do ta ndëmtojë të djathtën bindjen demokratike dhe Lëvizja për Ndryshim? Nuk besoj sepse e para as zoti Patosi, as zonja Topalli nuk përfaqësojnë teren, kanë qenë të dy zëvendësit e Berishës në Partinë Demokratike. Nuk mund të themi dot se kanë sjellë një tre apo nuk kanë përgjegjësi nga e shkuara nga pushteti. Janë dy forca politike që ndjekë qartë që janë kështu, domethënë që mund të thonë me të njëjtin zë që Tiki dhe edhe Basha dhe Rama dhe nuk kanë guxuar gjatë fushatës që thonë që të paktën që ne duam të fitojë djathtë dhe unë do doja që të paktën të artikulojnë të kishin guximin që thonë që ne jemi që të fitojë djathtë, Tiki zoti Rama, pastaj të bëhet debati brenda djathtës ose apo gjendën hapësirat. Duket sikur janë për inat aty dhe ajo që ka fërkuar duart më shumë në këtë lloj sfide ka qenë zoti Rama që duket sikur ka një shpresë të bobekt, po që nuk do ta ndihmojë që zoti Patosi dhe zonja Topalli me lëvizjet e tyre të krefin ndonjë vot nga ajo që i përket djathtës. Po unë besoj që do jetë e papërfitshme ajo që ai mbështetje ndaj atyre partive. Si është jeni rolin e zotit Meta në këto zgjedhje tashmë? Në një vend anormal nuk mund kërkoj një president normal. Në një vend ku në mënyrë të hapur
kryeministri kërcënon dhe i duket normale të kërcënoj, ku fjalori ti, për shumë, not so rock, ua, ku fjalit tira dhe tila që do ishen turpshme edhe për fmit e rrugës për t'i përdorë, kryeministri ka këtyt normale dhe është po kë kryeministri që në para 8 vitës thoshte që ne si jemi si kundështarin politik, ne nuk shajmë, ndërkohë që ne ka vetëm muaj që shanë dhe që meret me vetëm me kundështarin, nuk pun pretendojmë që Zoti Meta të ruaj qëtësinë dhe të mbaj një pamje vetë tërësisht kulturore, përball një kryeministri kaq arrogant, domethënë dhe kaq tallës, që sidomos i erë me kërcënimet që ka bërë për mësuesit, për policët, për infermierët, për doktorët, duke i kërkuar atyre që vetëm një rrugë për të marrë vendin e punës është të votojnë për Partinë Socialiste, është një gjë që duhet na trishtojë. Plus që unë lejo Blerim, unë jam i trishtuar edhe për një gjë tjetër që gjuha e kryeministit sot ka ndikuar që në një ndryshim kulturor të komunikimit në Shqipëri, sepse ai po krijon iden që njerëzit e ndershëm, njerëzit që jetojnë në mënyrë të ndershme, njerëzit që zbatojnë ligjin, njerëzit që duan një shtet normal, domethënë, janë naiv, janë njerëz të pavlefshëm, janë njerëz humbës. Dhe kjo ka bën ciklet shumicën e familjeve shqiptare për të edukuar fëmijët sot për të bërë të ndershëm, sepse përderisa ai respekton të fortët, si mund të thonë prindit tani duke dëgjuar përditë kryeministin që respekton të fortët si modeli i shqiptarëve, shan, fyn, kërcënon. Unë mendoj që është ciklet shumë i madh dhe do të mjafton vetëm kjo pa u marrë për pa u marrë me rastin Beketi apo me raste të tjera të cilët janë skandaloze, do të mjafton vetëm kjo. Ndërsa rasti Beketi është një thirrje Blerim për të qenë të dy bashkë, që vim nga fusha gazetarisë, të bëjmë thirrje kolegëve që nuk kanë nevojë fare të presin në një rast tjetër që mbyllet edhe një televizion tjetër për të kuptuar që ky zotëria nuk e do fjalën e lirë. Nuk di se çfarë duhet ndodhi më. Domethënë kemi një rast më flagrant që kemi humbë gjyqin, një gjyq ndërkombëtar, ku është bazuar te tekat e një kryeministri, i cili vazhdon në sonë kësaj dite të na bëjë neve, domethënë të kërkojë shqiptarët që i treton si budallënj, thotë që s'do paguajmë as i lek, kur dihet shumë mirë që ai ka fituar ti marrë paratë, domethënë edhe. Kjo është një tallje shumë e madhe dhe ne nuk do të lejmë sikur vetëm për këtë, jo thjesht për korrupsionin dhe për këtë, por vetëm tendenca e tij për të tallë shqiptarët do të jetë një nga motivet që do ta ndëshkojë këtë kryeministër. Kishim edhe problemin e antës para disa ditësh, domethënë që problemi i antës është diçka tjetër që unë nuk dua të hyj te koncepti që i drejtës apo i mos drejtës tyre. Po kemi disa pika të cilët duhet të na shqetësojnë. Në para kemi një kryeministër që habitet pse proteston sindikalistët. Sindikatat janë për të protestuar. Por një kryeministër që është lavdruar thuajve që thotë hajde në Shqipëri që ne kemi sindikat, normalisht që habitet me këtë gjë. E dyta, kemi një tendencë për ta shtruar bisedën se sa ka qenë rroga e tyre që nuk kupton një lloj rikthimi të mentalitetit komunist që ai që ka më shumë që merr më shumë është diçka armiku i klasës, ndonjë. Kjo lloj gjuhë rreti duhet marr fund. Në demokraci mund të marrësh dhe 5000 euro, dhe 15000 euro, dhe 25000 euro nëse ti je jaft. Dhe këtë duhet kuptojmë. Nuk kemi pse të kthejmë mentalitetin e komunizmit që të urrejmë ato që ka më shumë. Sepse në 50 vitesh urrej ai që kishte, ai BEU, ai që vinte me para, domethënë ata urrenin. Dhe e treta, qeveria nuk ka vetëm drejtori policie, nuk ka vetëm prokurori, ka ministri linje që duhet ishte kujdesur në një vit rresht të kthehen te përgjigje këtyre dhe jo të kujtohet një ditë që kjo mund të ndodhi. Pra, nuk kishim më një problem që u tha dy ditë përpara që mund të kishim një protestë dhe ishte në mënyrë papritur. Pasi neglizhoi një vit tani habitet dhe thotë pasan bër grushtet, çdo domethënë grushteti. Kjo është pretrisht domethënë ç'a grushti shteti. Kjo është nga ato sajesat që ka zoti Rama për çdo gjë që i shkon keq ka armikun, gjithmonë një grup armiqësor, domethënë në këtë radhë pasën që një grua misor, qa interesi ka? E para jërë, po jam i bindu që po të hetojmë, atë ditë që thot aji nuk ka pas asja avion për vaksina, po aji gjenë rasin, thot, për qa do i pengon të zoti Meta dhe zoti Berisha vaksina, për qa do i përdojrë të, qa ka ngellu, në më tënë për këtë gjë? Dhe qa vënoj 24 orë koncepti i vaksinë? Qëndrojnë pikrish pa këtu tek pandemija, konkretisht tek vaksinimi, a do të ndimoj zotin Rama këtë proces? I po bën një show, unë kam thënë që ai ka ngel me marr vetëm rita orën dhe dua lipën ndoshta kur pret vaksinat e tjera në shumë shkrime në lidhje me po sepse është e turpshme kjo që bën ai, domethënë ky lloj show. Unë do dëshiroja që ai të sjellë të gjithë vaksinat, por ideja që thotë që po fitoj PD-s do ketë më vaksinime, po të fitoj PD-s do ketë më legalizime, po të fitoj PD-s do ketë më rindërtime. Pse o zotri, domethënë paratë tuaj ke që po që në fiton kundërshtare ti nuk do japësh më para nga xhepi, ti nuk ke investitor privat. Të parat janë të shqiptarëve. Ky është mentaliteti në fakt që të tregon qartësisht që Zoti Rama e ka trajtuar Shqipërinë si pronë private të tij. Se vetëm një njerëz që mendon kështu,
vetëm njëri që mendon shqiptarët budallënë dhe pranë kanë nxituar ditë të fundit që thotë pse çaj dini ju budallënë. Se i ka shkuar mendja vetë, i ka trajtuar vetë si të tillë dhe tani do të justifikohet me këtë. Është freudiane kjo. Domthonë në konceptin freudian ai shkon mendja ka ajo që ka bërë gjatë gjithë kohës vetë. Se PD-ja që si kanë trajtuar si herë shqiptarët si budallënë, nuk ka thënë asgjë nga kjo gjë. Ky që i ka trajtuar e ka këtë hall, domthonë nxiton që thotë pse çan ato budallënë. Është fyse edhe duke i thënë, mjafto të them pse çaj edhe budalla, domethënë kjo do të ishte fyse normale sepse pse do të më shkonte mendja për ta thënë këtë gjë. Kështu që besoj se zoti Rama ka bërë shumë mapa të tillë që ti të shqiptarët ta ndëshkojnë atë, ta ndëshkojnë, do t'ia bëjnë të nder që me datën 25 prill ai të marrë votën kundër dhe të rikthehet të jetojë me zahun atje nëse nuk ka bërë shkelë ligji, po besoj se do ta ketë vështirë. Që sa herë që ka probleme drejtohet tek Erdogani, domethënë. Kjo është një ngatresë që një hile tjetër Ronald Fierit që është bërë. Kjo është një hile tjetër. Shikoj, Turqia është një vend shumë i rëndësishëm për marrëdhënien me Shqipërinë. Keq përdorimi i marrëdhënieve me këdo. Qoftë siç ka bërë dikur që bënte me Merkelin që më morin telefon Merkeli, jo vo. Këtë bën ai me këdo, ëh, sepse do të konsideroj veten si njëri i rëndësishëm. Dhe unë mendoj që kjo është një kurth tjetër. Unë e konsideroj Turqinë si një vend shumë i rëndësishëm për marrëdhënien me Shqipërinë. Është një vend strategjik për marrëdhënien me Shqipërinë. Kryeministri Erdogan shumë ka qenë në 2009 kur zoti Berisha prill shiritin e tunelit. Po, e vërtet. Pra, do të thotë që nuk ka pritur vetëm zotin Rama, ka pritur po të hapim arkivat dhe zotin Nishani ku ishte president, me të njëjtën pritje e ka bërë. Po ky është një abuzim sepse Rama mendon se është para dhe pas meje, e kupton? Fillon mendon se bota ka filluar me të dhe do mbarojë me të dhe prandaj ka këto kërcënime. Turqia e shikon Shqipërinë si një vend mik dhe kështu i ka bërë pritjet, kështu i ka bërë marrëdhëniet, kështu i ka bërë negociatorët për çështën e detit. Është gjë normale, domethënë për Turqinë dhe ne duhet të vlerësojmë këtë dhe duhet të jemi të hapur sepse nuk mund të abuzojmë. Dhe kjo që bën zoti Rama krijon një lloj urrëti, duket sikur duhet njëra palë duhet të jetë kundër palës tjetër. Ne ky çështja politike është problem i brendshëm, nuk kemi se të fusim as Greqinë, as Turqinë, as Gjermaninë, as Francën. Kjo është problemi shqiptarëve këtu për të diskutuar dhe nuk kemi pse të krijojmë një urrëti të tillë, domethënë ose domethënë koncepte sensitive të tilla që ashtu apo s'është Turqia. Jo, më jo. Problemin e kemi me zotin Rama. Erdogani apo Merkeli apo Sarkozy apo kushdo, domethënë mund të bëj një spital, 5 spitale, 7 spitale që ti bëj është kënaqësi e madhe që ti kemi, por të abuzosh kështu, domethënë është një lloj perversiteti politik dhe njerëzor kur ti kërkon që çdo lloj marrëdhënie ta përkthesh në interesin tënd të vogël. Ti je kryeminist i Shqipërisë, zoti Rama është kryeminist i Shqipërisë, Erdogani është presidenti i Turqisë. Ktu nuk funksionon me çështje emrash. Nuk ka firmosur Edi Rama do marrën kaq vaksinën, ka firmosur kryeminist i Shqipërisë. Dhe kur ndjejmë keqardhje për gjuhën e tij, ndjej keqardhje për kryeministin e vendit tim, sepse e ka dhënë mbi kryeministër, e ka thonë që s'e kanë votuar, e ka edhe ti, e ka dhënë ai tjetri. Pra, ne duhet na vikë që një kryeminist arrin të degradoj gjuhën e komunikimit dhe detalin në madhe dhe të karikoj ato të fortët dhe gangsterët dhe ato cilët ai mendon se janë profajësia më e mirë, duke fyer gjithë spektrin politik shqiptar, gjithë shoqërinë shqiptare të majtë dhe djathtë. Qëndrim tek ndërkombëtarët, sepse për u morëm kryesisht në Europën, si e shihni rolin e ambasadës amerikane në zgjedhjet aktuale? Ne jemi mësuar gjithmonë se kanë palë mban ambasadë amerikane dhe më thon unë nuk kam parë palë, madje pash zotin Palmer që ishte shumë i qartë që tha ne jemi thellësisht me shqiptarët. E theksoj këtë sepse ka patur domethënë zoti Rama dhe mediat pranë zotit Rama kanë tentuar që deklaratat e zyrtarëve amerikan të përkthejnë sikur janë mbështetje, po e para një herë me qeverinë do t'i majë marrëdhënien çdo shtet, domethënë nuk mund t'i majë me opozitën. Çfarë do bëjmë me opozitën? Sepse Rama ka mbetur me thënë që opozita ka qeverisë kaq këto 8 vite. A tha zoti Rama që kush i solli vaksinat, unë i solla. Pse kush i solli? Shefi i opozitës për kryeminist i parësia. Domethënë pra nga këto lojra kaq banale. Këta janë lojra kaq banale, nuk e di, nuk besoj se i ngjisin, unë paktën dursin që kanë prekur gjithë ato ditë shiakun, krujën në fushkurën. Nuk kam parë ndonjë që ti ha më këto prallat, domethënë sepse është kanë bërë kaq banë, ai ka ikë dhe domethënë ai ka humbur edhe fantazinë tani, nuk di më të sajoj nga kjo gjë, sepse nuk është se ka humbur ai thjesht fantazinë, ka humbur drejtën për të patur fjalën, domethënë. Ka abuzuar kaq shumë me to se ka humbur moralin për këtë gjë. Pak të kjo që the që ke prekur dursin shiakun, domethënë ke zbritur në terren. Ne shpesh në për tavolina diskutojmë për frymën, a ka frymë? Po.
ajo që ndjej, domethënë ajo që më ka habitur është që njerëzit duan të respektosh. Dhe ndjen të fyer nga modeli që ka zbritur Zoti Rama nga fillimi dhe që ai imiton gjithë ato zyrtarë të tjerë që sillen si ai. Duhet marr fund, sepse qeveria është me modele dhe unë shpresoj shumë dhe që Zoti Basha të mbaj premtimin e tij që do të heqim me modelin e tij me modele. Ne kemi rëndësi për modele, domethënë që të japin shembull atyre që janë respektuos dhe që ta kuptojnë që qeveria është për të shërbyer popullit dhe nuk është pronare popullit. Prandaj unë jam, domethënë unë jam në Partinë Demokratike se kam qenë qytet të para, jo thjesht ishte një parti që solli pluralizmin dhe që solli, domethënë solli riktheu besimin fetar, riktheu ekonominë e tregut. Por është një parti që ka në thelbin e vet familjen, besimin, që ka një qeveri të vogël ku respektohen rregullat e tregut, domethënë, dhe unë mendoj që kjo është kur nëse qeveria nuk shkel rregullat e tregut, nuk favorizon, nuk cakton ai kush do jetë biznesmen, por lejon dhe është një arbitër i paanshëm. Varfëria është e mundshme të shmanget. Prandaj them që nëse Partia Demokratike rikthen zbatimin e ligjit llogaritëm në shpirtin publik, çdo lloj programi është i mundur. Qëndrojmë pak tek parashikimi i zgjedhjeve, jo parashikimi real, sepse kuptohet ai asnjëherë nuk dihet, domethënë, por tek këto etalonët që janë sondazhet. Kemi parë që sondazhet gjithmonë kanë zgjedhur në avantaj majorancën. Shikoj, sondazhet kanë qenë një mjet dënimi dhe po të shohim për shkak se si ka mundësi që kur bën pyetjen si po shkon qeverisja 68% mund të jenë keq dhe pastaj kur ai beson se Zoti Rama 52% mirë. Ka diçka që nuk shkon këtu. Pra ka diçka që nuk modelimi i këtyre sondazheve për mua ka qenë një mjet dënimi, domethënë një mjet që dekurajimi për të dekurajuar njerëzit për ndryshim, për të thënë që unë do fitoj prapë, kështu që mos keni problem nëse keni më me shit votën apo më bërë një marrëveshje. Por nuk do të ecë. Unë besoj që ajo që kam djerë në terren është që njerëzit nuk duan më këtë lloj pazari, duan ndryshim. Duan edhe ato që janë fare me PD-n, me Partinë Demokratike, janë gati të votojnë sepse nuk e durojnë dot më këtë tallje. Njerëzit kanë ndjerë që duan ti respektosh, ti dëgjosh. Në këto 8 vite as nuk janë dëgjuar, as nuk janë respektuar. Janë konsideruar si numër, si matrikull. Dhe kjo është fyse. Prishmëritë tuaj për këto zgjedhje do të bëhet për Durrësin dhe për gjithë Shqipërinë. Durrësi dhe Tirana që kanë ndjerë dhe që i ndjerë nga afër do janë dy qytete që do të tregojnë një lloj, do të thënë, ne themi që do jenë fitues, po kanë, domethënë ajo që ndjej unë është që do jetë një fitore e qartë. Do jetë një fitore shumë e qartë. Dhe kur them Durrësi dhe Tirana, kush fiton këto dy qytete ka fituar gjithë Shqipërinë, kështu që besoj se do kemi një qeveri të qartë, domethënë të asaj të opozitës sotme. Dhe duhet të lutemi që qeverisja e ardhshme të jetë mbajtëse e fjalës, mbajtëse e premtimeve, sidomos duke nisur nga ky gjë, që njerëzit ta shikojnë drejtësinë si të mundshme, jo si tallje. Do bashkë ishte kënaqësi që të kisha në emisionin e Këndvështrim. Kënaqësi që të diskutoj me një koleg gjëra të cilët më kanë bërë të futem në një hudi që e kisha parë herë larg, herë afër, por tashmë jam futur në këtë shinjë dhe ndihem mirë kur flas me njerëz sepse fundja kupton dhe një realitet këtë tjetër që nuk e shikon nga ekrani, nuk e shikon nga thjesht nga fjala, nuk e shikon nga media, por e shikon ball për ball, domethënë. Unë fetikisht uroj suksese në rrugën që ke hyrë, domethënë, por sigurisht ne të duam brenda medias, domethënë sepse je vlerë shtuar. Unë edhe të jem brenda parlamentit prapë do jam vetëm brenda medias sepse ai është pasioni, domethënë është profesioni që më bën të ndihem mirë dhe është një fushë që unë mendoj se e bëjmë me kënaqësi. Faleminderit edhe një herë. Kënaqësi. Të nderuar të shikues, ky ishte Këndvështrim për sot. Ishim në studio me gazetarin dhe kandidatin për qakun e Durrësit, zotin Agim Baçi. Unë do të takojmë sërish në emisionin e ardhshëm. Bashkë, natë mirë.